Në kryetar i Partisë Demokratike dhe njerëz drejtuesi politik i kësaj force për fushatën zgjedhore për qarkun e Durrësit, Edi Paloka ka vizituar një familje në vështirësi ekonomike në qytet. Gjatë bisedës së zhvilluar me familjarën Shpresa Guçe, kjo e fundit u shpreh që pas tërmetit të 26 nëntorit 2019 jeton në çadër bashkë me mbesën e saj 4-vjeçare dhe të bijën, ndërsa vetëm në muajin shkurt të këtij viti ka përfituar një bonus qiraje. Ajo tha se ka probleme shëndetësore, kostot e cilave nuk mund t'i përballoj, pasi duhet të paguajë për ndërhyrjen kirurgjikale që i nevojitet. Deri tani e ka shtyrë duke bler ilaçe. Këto të fundit tashmë nuk kam mundësi ekonomike t'i përballoj. Me 26 nëntorin deri tani me tërmetin unë jetoj po në këtë çadër që është gjithë myk. E së mur jam, me azëm jam, kam aletën e shtrimi, nuk mundohem dot, më kanë thënë për operacion me rgujt në temë, unë s'kam mundësi, se unë jetoj me ndim ekonomike, 18.000 lek nga shteti. Je, nuk e di si kam shpëtuar këto të dyja, se unë atë natë nuk ndodheshe në shpi, kam më marrë në sekond tërmetin e fundit, që më kapi në rrugë, kam darë me gjithë kom shqit, kemi lejtë në rrugë. Unë kam lejtë, kam përjetuar një angst shumë të keqë, një tortur aq të fortë që kam fjetë në rrugë një javë vetëm në rrugë. Asnjë skar nga asnjë nga pushteti, asnjë vet ka kryebashkiake para vitit 3-të me gjithë administratorin. Të vitit 3. Më pa shtëpinë edhe me inxhinier, kjo ka marr fund si banesta, ka shiritë. Tash mbas një viti. Mbas një viti erdhi ajo që u bë problem që solli ky. Edhe unë i thash, të lutem, mbaj premtimin që po bën. Do bëjmë shtëpi këtu. S'ka ardhur më. Do bëjmë shtëpi këtu, një ti dhe një zotnia që jeton kat par. Bonus në dha vetëm këtë muaj kemi marrë shkurt. U bëra një vit e gjysë që unë nuk kam para si gjë nga shteti. Po për problemet e tjera që kanë. Asa absolutisht do me ditë njëri fare. I kam thënë që jam me smol, letrat janë aty, ato më bën me lek borxh. Unë nuk kam me lek borxh. As për operacion të shtrohem ti jap letrat gjitha dosjet. Të gjitha dosjet ti shikosh. Po. Unë nuk jam gjendje, unë jam me mushkëri. Nuk kam gjendje shtruar. Po jo, tash që ishte ftohtë si ftohtë ishte më e vështirë që unë kam bër moltoren. Unë kam bërë moltorenin, që i qitësoj qasëria gjithmonë me fundin barë, se më nga smonë guri, sa dola dhe me mulqi. Ata shi që ra bora e këto... Isha, kjo më nga cëmoj shumë keqë, kjo më nga cëmoj më keqë, se mund jenë time. Edhe kjo ankojnë, më më barë, ku më jenë këto, ta vizitosh, lek për e ceta s'kemi. Tu njënjë të dyja me këtë? Jo, këte lë ufrem këtu vetëm, se unë nuk më dri, se korona është në përkem. Kjo qana e natën vjen, ngumë zhinë, se kjo unë e kam rritë vetë, se goca ishe shtatzane, u divorcuar shumë e resh, 28 vjeqë. Ja shu, dhe më sot unë kam shqit kanace, kam shqit ekra, mledhja, edhe nuk kam fuqime të iri asaj pune, se nuk jetohet më të rishtë, më ashtë një smundje këtë rrugve, banja im është për përjashta, ujnë më jep një komshi, kusht më japin e jetë qikuj për të pirë, kusht më japin uj për të larë. Dhe e ujë? Ujë s'kam fare, kam një të terë dhe në palat, ku kam jetu, unë s'kam pat ujë në njerë. Asë një nuk kam pat ujë. Ingria me karotës me këtë duar. Unë jam, nuk e di, do jetoj, se unë me këto së mundi që kam. Unë nuk jam mirë, më vafti mali zotë, unë i kam gjithë dosjet aty, ti shikosh. Absolut, unë nuk kam fuqi. A i fletë për shëndetësi falas e i Pietri po... Shëndetësi nuk ka falas, unë është do gje, falas e di që kam unë. Vetëm të azmës që kanë më shkri, i marë falas në shteti, mi ka dhenë doktoresha ime që ma di gjendje në adhin. Edhe bile më thalë, jek shumë gjendet ke i shpresa ty të shtrosh. Nuk shtrohemi, thash, do pikë këto ilaçe të bëj si të bëj, kam prit nga Covid, thash. Spitali është më shplot, thash, më mirë rrinë në xhakun tim, se sa unë të shtrohem në spital me një smundje. Unë do lek këto ilaçe. Mu bëj 100.000 lek, mi për operacionin harohe, se nuk ka rizë dot. Po të pak të bëj 100.000 lek ilaçe, që unë të marrë të bombardoj gurin. Këtu ka vinë, këj ministë e vinë e shdove partije, dhe ku nuk e këtu kokë njërë këtu që kojnë, ka dhe dy familje të tjerë që jetojnë me ha dhe me bujtje, ja kjo është banjo. Kjo është banja ime me buqën e aty lani, aty rim, aty lajda të poshtë. Gjatë vizitës së tij, Paloka theksoi se kreu i qeverisë Rama premtoi 8 vite më parë shëndetësi falas për të gjithë, por nuk bëri asgjë. Ndërsa u shpreh se po bën premtime të tjera boshe. Është koha për ndryshim, deklaroi numri 2 i Partisë Demokratike, Edi Paloka.